Naim Frashëri, Lulet e verës, Abbas Aliu. Angjëll që mu qase pranë nga i madhi Zot, pse më rëfen qerbelan, a do të derdh lot? O moj fushë qerbelas, që më rindër sy, plot me gjak tali Abbas, vallë, ç'është ai që shkon kaluar, ikën si veriu, me 2-3 foshnja nërduar? Është Abbas Aliu, shpije foshnjat në lumë, se zduroj në dot, i ka marrë e tja shumë me qajnë me lot. Ujët na kanë prerë, janë në shtrëngim, si të varfër e të mjerë, në zi, në hidhërim. Më çdo anë i ka rrethuar kombi faqezi, kombi like i mallkuar, po si mizëri. Në përmes të ushtërisë të armikut shkon, si angjëll i Perëndis ndë erë fluturon, shigjetat si breshërim i vinë nga do, a y po si vetë tim ikën në përto. Shërbëtori njerëzis shigjeta se të shpon, edhe nder e trimëris Zoti e mburon. Qikën a ju kali shkret, mi dhe nuk shkel, nga potkojnë që ikën shpejt zjarë e flak i del. O moj kafshës e uruar, mos shkelm për mi dhe, se është gjaku i bekuar, ik në përre. Frat, o more lumi shkret, mos këndo, po qaj, derdh lot e rënko për jet, mos qesh pas këtaj. Se Husejn e Fatimes me farët të ti, e vran kombi pabes, kombi faqezi. Abbas Aliu, zuto mor, erdhi afër nesh, Shqipëria s'mbet e gjorë, se Zoti e desh. Husejni desh njerëzin dhe për të u vra, për të shpëtuar njerin, randër Qerbela. Husejni është dashuria që fatbardhëson, buron soje miqësia që na lartëson. Jeziti është e gërsir që sjell ligësi dhe s'del soje punë mirë, po dëm edhe zi. Kushdo që bën mirësinë e ka njerëzi, ka besuar Alin dhe udhën e tij. Gënjeshtra është Mavijeja që prish edhe sot, e drejta është Fatimeja dhe i madhi Zot. E liga është Mervani që nxinë e shkreton, djallëzia është Sufjani që dhe sot dëmon. Imamët të 12 nga dere Aliut, hoshnë e vuan dhe jetë për nder të njeriut. Zotërinj, u qofsha fal, që hoshtë për ne, na latë vetëm një fjalë për besë e për fe. Naim Frashëri, Lulet e verës, Abbas Aliu. Por këndon bilbi
Nxitoni të regjistroheni tek Udha e Shkronjave, organizatore e Olimpiadës Kombëtare.